Ndahet nga jeta krejt papritur në moshën 73 vjeçare, mësuesi i nderuar korçar Gjergji Papanikolla. Një humbje madhe për qytetin e Korçës dhe arsimin shqiptar, pasi edhe pse kishte dalë në pension, ai edhe sot vazhdon të jepte kontributin e tij të çmuar në edukimin e brezave. I apasionuar pas lëndës eksakte të matematikës, e cila edhe pse mjaft e vështirë, arrije të përcillej lehtësisht nxënësve të tij. Profesor Gjergji, pjesën më të madhe të karierës së tij, e zhvilloi në gjimnazin Themistokli Gërmenji, ku ishte mësues model, i përkushtuar dhe koleg shumë i dashur për të gjithë. Sot me hidherim të theur, mësuam vdekjen e parakoshme të mësuesit talentuar, babait shëmbullor, shokut të jashtëzakonshëm Gjergji Papanikolla. Gjergji ishte një mësues i talentuar, një qytetar shëmbullor i qytetit të Korçës, që nga duart e tij dolën nxënës të talentuar në lëndën e matematikës. Ai ishte jo vetëm një prind shëmbullor, i cili edukoi vajzën dhe djalin e tij me një edukatë të shëndosh qytetare. Ai donte shumë shokët, i donte shumë kolegët e tij, dhe në mënyrë të veçantë ai donte të respektonte nxënësit e tij, duke i mësuar me shkencën e bukur për të vështirë të lëndës të matematikës. Ne do të na mungoj shumë Gjergji, jo vetëm në shoqëri, jo vetëm në shkollë, jo vetëm në qytetin e Korçës, por kudo ne do të kujtojmë me respekt të jashtëzakonshëm këtë figurë qendrore të qytetit të bukur të Korçës. Mësues Gjergji përgatiti qindra nxënës edhe për në olimpiadat e matematikës, duke arritur rezultate të shkëlqyera, madje nxënësit e Korçës janë vlerësuar edhe me çmime. RTS Korça i shprehu ngushëllimet të sinqerta familjes, të afërmve, miqve dhe kolegëve për humbjen e njeriu të dashur, qytetarit model dhe mësuesit i cili ka lënë gjurmë në arsimin korçar dhe jo vetëm.